Horoskopi i mujor, janar 2021. Për të njoftuar të parët për horoskopin ditor apo mujor nga astrologu italian Paolo Fox, juftojmë të abonojnë në kanalin tonë të YouTube-it në Publialp duke bërë subscribe. Do të kalojmë në një shenjë tjetër astrologjike për muaj janar që është shenja e shigjetarit, horoskopi i mujor, për vitin 2021. Tashmë në fillim të muajt, do të bëheni gati të merrni një propozim interesant i cili është i vështirë për t'u refuzuar. Sidoqoftë, përpara se të vendosni, por to ju duhet të tregoni me kujdes për gjithçka, veçanërisht kur interesi ka të bëjë me çështjet financiare. Nëse jeni i përfshirë në ndonjë biznes, siguroni që mbas këtij vendimi, të arrini në pikën e dur sepse ka të ngjarë që dikush të përpiqet të përfitojë diçka për veten e tij, pa dinin tuaj dhe në kurizin tuaj. Nëse jeni i përfshirë në ndonjë biznes, siguroni që mbas këtij vendimi të arrini në pikën e dur ku ju dëshironi, sepse ka shumë ngjarje që dikush përpiqet që të përfitojë diçka për veten e tij, pa dinjitetin tuaj dhe pa dinjen tuaj në kurizin tuaj. Shpenzoni parat tuaja në mënyrë të arsyeshme sepse tani jeni në rrezik dhe do të kaloni në ekstravagancë të panevojshme. Prandaj, tregoni më shumë vigjilencë dhe vendimet i merrni pasi keni kushtuar një vëmendje më të madh detajeve. Kushtojini më shumë vëmendje çështjeve shpirtërore për të arritur ekuilibrin që ju nevojitet. Mos lejoni që objektet materiale të dominojnë jetën tuaj veçanërisht në gjysmën e dytë muajit. Mbështesni interesat që lidhen me artin, muzikën, bukurinë. Instinktet tuaja humanitare do dalin në pah, por përpiquni që të qëndroni të arsyeshëm. Drejtoni problemet e tjerëve në mënyrë më reale. Do të kalojmë tek numrat e rëndësishëm për këtë shenjë astrologjike për muajin janar të vitit 2021. Numrat 10, 13 dhe 15. Do të vijmë një herë me datat e rëndësishme të muajit janar për këtë shenjë astrologjike. Do të jenë 13, 14, 19, 22 dhe 26. Ja dhe një shënim i veçantë për ju të shenjës tuaj në muajin janar të vitit 2021. Ju duhet keni më shumë durim. Duhet të kryeni detyra biznese, duhet të tregoni më shumë kujdes për detajet.